Në shkollat e mesme të gjimnazit dhe të mjekësisë në Tetov, nxënësit e shkollave të mesme të vitit 3 dhe i 4, të cilët nuk i nënshtruan testimit ekstern në periudhën prej datës 26 deri më 30 janar, janë testuar sot në hapësirat e këtyre shkollave. Në gjimnazin e Tetovës përmenden disa arsye për mos mbajtjen e testimit ekstern gjatë janarit. Arsye e parë ishte çështja e grevës. Pastaj patë edhe kërkesa nga një numër nxënësish, disa që ishin të arsyeshme, si për shembull ajo që nxënësit tonë duhet të shkonin të testoheshin në ambientet të Universitetit të Evropës Jugëlindore, një largësi dhe një ambient tash jo i njohur për nxënësit, të themi i huaj, kishte vërejtje edhe për lëshimet, mangësit në teste. Testimet nuk u zhvilluan tek një numër i madh i shkollave për shkak të grevës së përgjithshme në arsim që përfshiu shumicën e shkollave në vend.